Produktet e reja që tash Etutje do të ofrohen do të embëlsojnë qendrën e Mitrovicës së Veriut. Rjetë i madhë në vend i embëlsirav dhe jo vetëm Misins Witën nga e Marta ka hapër dyqanin e ri në sheshin kryesor të kësaj komune. Me këtë veprim do të ofrohet një oazë e re për dashamerët e embëlsirav dhe produktev të freskëta. Ky lokal sjell një frym të re në qytet me qëllim për të ofruar jo vetëm produkte cilësore, por edhe një vend të këndshëm për të gjithë komunitetin. Pronari i Misins Wit, Astrid Misini, shpjegoi se motivi kryesor për hapjen e lokalit në këtë zonë ishte dëshira për të kontribuar në zhvillimin e veriut të vendit. Duke marrë parasysh që jemi në gjithë territorin e Kosovës me produktet tona të pasticerisë, të ushqimit, besoj që njëjtë kemi vepru edhe në veri, kemi fut të gjithë menyn tonë në këto dy lokale që i kemi marrë, edhe përpresim me fillu nga dita sotit me gjitha produktet që i kemi. Ndërkaq Misini të gjithë qytetarëve të Mitrovicës ju premton produkte cilësore. Ju premtojmë produkte cilësore si në gjithë Kosovën edhe shpresojmë që kemi medalë mirë. Misini është një emër tashmë i njohur në të gjithë Kosovën me disa lokale të shpërndara në qytetet kryesore. Përveç Mitrovicës së Veriut, Misini ka dyqane në Prishtinë, Ferizaj, Pej, Vushtre e qytete tjera, duke u bërë një destinacion i preferuar për të gjithë.